Valja e dytë e virusit korona është shumë agresive se sa valja e parë. Ajo gjithnjë më shumë infekton edhe të rinjtë që dikur ishin më imun ndaj këtij virusi, ndërsa të shumtë në rastet kur u shkakton edhe komplikime serioze shëndetësore. Kështu u shprek në intervistën e javës në TVM2 infektologja e klinikës infektive në Shkup Arlinda Loga Osmani. Sipas saj, kjo situatë serioze dhe kritike do të mund të zgjat deri në fund të stinës së dimrit nëse nuk ndërgjecohemi të gjithë. Nëse flasim për grup moshat të cilat janë në klinikën tonë, do të kisha filluar mbi 30 vjeç edhe deri në 80 vjeç. Që më herët nuk ishin, të themi. Kemi pasur raste më të ralla, mirëpo tani paraqiten raste edhe tek moshat më të reja, të cilët shkojnë pas qurt të rënd klinike. Tashmë nuk është sekret shton Loga Osmani se shtretrit e lirë dita ditës po numërohen me gisht në këtë klinik. Skenari më i keq i pandemisë në vendet tonë do të ishte atëherë kur personeli mjekësor nuk do të mund të jep ndihmë të gjithë të smurve për të cilën ajo vlerëson se me implementimin e masave më rigoroze nuk do të vijmë deri aty. Për këtë arsye duhet menduar që të mos i kapërcim kushtet spitalore për kurim. Unë mendoj që nuk do lejohet që të vijë deri aty sepse tashmë filluan disa masa të merren, po do shohim çfarë efekti do ketë, pastaj sa do ketë restriksione tjera, vetëm do t'isha shumë e knaqur në qoftë se nuk do të arrinim deri aty që të vendojmë orë policore ose karantinë. Nuk ka dyshime se në qoftë se qëndrojmë të disiplinuar, nuk grumbullohemi, vendosim maska, bajmë higjienën e duarve dhe dezinfektojmë duart shpesh, do të zvoglohet dukshëm numri i infektuarve, vlerëson Loga Osmani. Është shumë e thjeshtë të mbahet maska kirurgjikale, sepse masa e oksigjenit 24 orë në fytyrë, edhe të keni kujdes të mos ju largohet. Mos e zërgjumi, edhe ne gjithkohës ju rrimbi kokë, se mos ndoshta pacienti i ka rënë maska, më kuptoni? Do me thonë, shumë më e thjeshtë është mbajt një maskë kirurgjikale në momentin kur duhet, kur keni kontakt me tjerët, se sa të mani maskën në oksigjenit 24 orë, të shtruar në spital, pa mundësin për të pasur kontakte me të afërmit tuaj, me të dashurit tuaj. Lajmi i mirë në gjithë këtë situatë që po e përcjellin infektologët që nga përvoja e rritënishme e kurimit të pacientëve me COVID-19 tek ne, nuk ka ndodhur që dikush që ka kaluar virusin korona të infektohet për së dyti herë.